për të ftuarin dëshmitar. Ne kemi përcjell në fakt të zoti Mziu, e kemi përcjell në transmetim të drejtë për drejtë të gjithë seancën me gjithë ndërprerjet e saj dhe përplasjet që e kanë karakterizuar. Por duket se përplasja kryesore ishte për kërkesën për PowerPoint, për një prezantim që mund bënte zoti Beqaj. Ju thatë që i tham ju mund ta bëni prezantimin por pa PowerPoint. A konsiderohet një shkelje, a ka është një procedurë ekstra ligjore kjo nëse ju do t'ja mundësonit? Pra cili ishte problemi në thelb? Po tentoj për shpjeguar. Së pari, çdo dëshmitar edhe një herë duhet të bëjë një rezime nëse ai është sheft arsyeshme të momentit për cilën flitet. Dhe së dyti nuk ka nevojë për të dhënë, po themi, filma apo për të bërë dokumentar historiku, po është thjesht për të përgjigju për atë se çfarë akuzohet ose për atë se çfarë është ngritur komisioni hetimor. Dhe ne i thamë, nuk është e nevojshme për të përdorur PowerPoint-in dhe ndërkohë duhet jeni detyruar për të folur vetëm për dy koncesionet dhe për afatin kohor sa ti ke qenë ministër i shëndetësisë. Dhe janë ushtruar edhe dy koncesionet. Pra kjo është një strategji e përdorur nga majoranca për mos jam mundësuar, po themi, dëshmin zotit Beqa, sepse absolutisht do të rëndonë situatën e ti, dhe u shkua kot, nëse do të quenim e gjithë dita e sotme, për shkak të kapriqës majorancës, dhe jemi të detyruar që ditën e nesme të fillojmë po prapë për të zbatuar thjesht rregulloren e funksionimit të komisioneve hetimore, pra që i ftuari dëshmitar ose të jap një rezime, qoftë edhe me shkrim, ose me gojë të asaj se çfarë ai pretendon, dhe normalisht ti nështrohet asaj çfarë është më kryesoria, pyetjeve të komisionit, pra që kanë lidhje me çështjen. Dhe nëse dita e nesërme, në orën 10:30, kur u njoftua nga kryetarja Vokshi, do të nisë me të njëjtat përplasje, mund tjetë një tjetër ditë e shkuar kod teksa të enten këj komision përfundon edhe afatin? Së pari nuk bestoj që do të shkoj dhe në ekstrem, sepse kush do e shef që është një makinacion që përdorë majoranca për të më t'i dhënë të drejtën e përballës ish-ministrit të shëndetësisë, që ka dhënë 4 koncesionet korruptive, dhe absolutisht jam i bindur që edhe nëse do të përdorin të njëjtin instrument edhe ditën e nesme, është e pamundur për të mbyllur komisioni hetimor, madje raporti nuk mund të bëhet pa takorsinë të Diapalme, dhe absolutisht edhe nëse Beqa do të përgjigjet nesër, nuk mund të mbyllet, sepse janë dhe dy dëshmitar kryesor, njëri urdhërusi si që është kryeministri i Shqipërisë dhe së dyti përfituesja si që është Bilma Nushi. A jeni dakordsuar për të thirrur zonjën Nushi dhe zotin Rama në këtë komision? Në ligjin e funksionimit të komisioneve hetimore, ma dje edhe me ndërhyrjen e gjykatës kushtetuese në lidhje me këtë çështje, ka të drejtë çdo dëshmitar, jo vetëm për të dakordsuar, se në fillim të herës me ngritjen e komisioneve duhet të dakordsoheshin të dyja palët, kurse pas rikthimit të ankimimit që ne bëm gjykatën kushtetuese, tashmë ka të drejtën edhe ditën e fundit nëse një nga anëtarët e komisioneve të secilës forcë apo kahe politike mundet që të kërkojnë një dëshmitar, dhe absolutisht është e detyrueshme që të ftohet dëshmitari dhe pastaj mund të mbyllet raporti dhe të shkohet tek raporti përfundimtar. Me çfarë argumenti e keni kërkuar shtyrjen e punimeve të këtij komisioni, dhe cilat janë pritshmëritë tuaja sa i përket kolegëve të Partisë Socialiste pjesë e këtij komisioni? Ne nuk kemi kërkuar që të shtrihet, ne kemi kërkuar që të vinë Bilma Nushi dhe Edi Rama dhe zoti Beqa dhe ta mbyllim. Pra ne kemi qenë dhe jemi të gatshëm që edhe brenda afateve kohore për ta mbyllur, por nëse ne nuk pyesim, po themi, edhe këto tre dëshmitar, absolutisht puna e komisionit do të jetë gjysmake dhe nuk mund quhet komision dhe nuk mund të ketë një raport përfundimtar. Zoti Mziu, e kemi diskutuar që në krye të herës, në këtë komision janë përfshirë 2 nga 4 koncesionet e dhëna në sektorin e shëndetësisë, dhe për të dyja është investuar tashmë apo prej kohësh prokuroria e posaçme. Në vlerësimin tuaj, keni arritur të nxirrni diçka më shumë në dritë se sa ka bërë SPAK për këto dy koncesione, këto dy partneritete publike-private? SPAK
do të theksojmë që zoti Beqja sot në paraburgim ose i arrestuar nuk është në lidhje me këtë çështje, pra nuk është në lidhje me dy koncesionet apo katër koncesionet. Po, është për abuzimet në SASPA kur e drejtonte, por është nën akuzë zyrtare për sterilizimin. Po, normalisht është edhe për këto, por unë besoj që debati i zhvilluar në komunikim me dëshmitarët dhe me gjetjet, po themi, jo vetëm të KLSH-s, por edhe të komisionit, janë një material shumë i rëndësishëm për organet e drejtësisë. Po, mund të ndaleni specifikisht tek disa nga gjetjet që ju i vlerësoni shumë të rëndësishme që mund t'i vlejnë edhe institucioneve të drejtësisë, SPAK-ut në rastin konkret? Spari du të themi për të dyja këto koncesione. Ne nuk kemi një projekt fizibiliteti. Sot edhe kur dikush, unë kam qenë kryetar bashkie dhe edhe kur ne ndërtonim një rrugë të caktuar, duhet që të komunikonim me qytetarë dhe duhet ta bindnim dhe të krijonim fizibilitetin se duke ndërtuar këtë rrugë do t'i sjellë të mira, po themi jo vetëm qytetarëve, por edhe zhvillimit biznesit apo rritjes të punësimit e tjerë. Kemi të bëjmë fiks me 4 koncesione, po ne nuk po merremi me atë që është jashtë objektit, po merremi vetëm me sterilizimin dhe me check-upin. Duhet patjetër të bëj një fizibilitet, sepse kishim bënë me transferimin e një shërbimi nga shteti tek privati. Dhe për ta justifikuar këtë, duhet kishte një fizibilitet se përse ky shërbim duhet kalonte po themi tek privati dhe ne pavarësisht se po bëjmë gati 8 muaj që vazhdojmë në komision, as për check-upin dhe as për sterilizimin nuk kemi një projekt fizibiliteti. Dhe ndajmë në qëdit dhe fakti se si ka mundësi, ish ministri sot ka përgatitur një material për të treguar se çfarë ishte dhe çfarë është bërë pas këtyre dy kontratave, pra nuk ka një fizibilitet për të dyja këto koncesionet dhe së dyti janë bërë prokurime të një anshme pa zbatuar kriteret më elementare të prokurimit, pra kanë përfituar kompani të cilët nuk kishin, po themi, shërbime të ngjashme, ndërkohë janë paracaktuar dhe kompani të cilët kanë përfituar, dhe absolutisht në të dyja koncesionet janë dhënë, po themi, para nga buxheti i shtetit, për shembull të dyja koncesionet janë në shëndetësi, është e shkruar me liç që nuk aplikohet TVSH-ja për çdo lloj shërbimi apo blerje që ka të bëjë me shëndetësinë. Për të dyja koncesionet, edhe pse kontrolli i lartë i shtetit, por jo vetëm kontrolli i lartë i shtetit, të gjithë specialistët apo kushdo që merr vesh nga ligji, është e shkruar që nuk lejohet përdorimi i TVSH-s për të dyja koncesionet, pavarësisht vlerës fillestare, po themi është aplikuar TVSH-ja në shkeljet ligjit, pra duke përfituar në mënyrë të drejt për drejt 20% të vlerës së të dyja këtyre koncesioneve padrejtësisht. Së dyti, jo vetëm aq, por është përcaktuar dhe një tavan, madje një limit. Pra, çfarë thotë që në një vit duhet që të bëshin 475.000 check-up-e. Dhe në të gjitha vitet, edhe në vitin e 10, asnjëherë nuk është kapur shifra 475.000, por ka qenë poshtë këtij limiti,